Më 13 shtetor, gjykata e posaçme e apelit lan në fuqi masën arrest shtëpie për Sali Berishën dhe Jamar Bërmalltezi, të cilët u rrëzuan pasi kërkuan në rivlerësim për shkak të raportimit 2 mujor të hetimeve. Gazetari Anila Hoxha, përdosjen e bujshme e Partizani, thotë se duhet ende kohë që të mbyllen hetimet, por deri në muajin tetor, prokurorët do duhet i dërgojnë dosjen gjyqtares. Sipas saj, gjyqtarja e dosjes Irena Gjoka mund të ketë edhe surpriza për aferën që mban arrest shtëpie Kreun e Demokratëve. Ende nuk konsiderohen të mbyllura hetimet. Gjatë këtyre ditëve janë komunikuar akuzat, do janë 5 të pandehur: Berisha, Malltezi, biznesmeni Fatmir Bektashi, që akuzohet se është njeriu që ka korruptuar Malltezin, akuzohet se ka pastruar gati 5 milion euro. Do duhen edhe disa ditë që të mbyllen hetimet, por është e sigurt që deri në muajin tetor prokurorët do t'i dërgojnë dosjen gjyqtares. Pritet të jetë Irena Gjoka, por mund të ketë edhe surpriza. Zonja Gjoka prej muajsh ka një mbrojtje më të veçantë nga institucionet. Ajo mbrohet për shkak të detyrës. Shtimi i masave ndodhi në kohën kur u shpall masa e sigurisë dhe kur temperaturat ndryshuan. Pasi të mbyllen hetimet, do të ketë një vendim dhe përballje të fortë në gjykatën paraprake. Të akuzuarit do bëjnë kundërshtimet e tyre. Provat i kundërshtojnë me forcë publikisht dhe natyrisht. Këto përplasje do jenë edhe para gjyqtarit paraprak. Unë pyeta avokatin, zoti Gjokutaj, nëse po llogarisin apo jo, se kur mbarojnë afatet e arrestit shtëpiak, tha ajo. Në 500 faqet e dorëzuara nga SPAK për Jamar Bërmalltezin, të cilat i është vënë në dini akuza për korrupsion pasiv dhe pastrim parash, përmbledhen edhe përfitimi që dhëndri i Berishës mori nga procesi privatizimit të Partizanit, në tokën e të cilit ndërtoi më pas 19 kulla bashkë me kushëririn e tij, Xhimi Begeja, dhe ndërtuesin Fatmir Bektashi, të akuzuar tashmë bashkë me Sali Berishën për këtë aferë korruptive, jo vetëm para kesh, fatura dhe dividend gjithsej, 4.6 milion euro, por edhe mbi 1.250.000 euro, si përfitim nga njësi shërbimi, të marra më tepër si përfaqes takuese tek Ara 11-4, një nga kullat e ndërtuara në kompleksin Magnet në tokat e ish klub Partizanit. Në këtë pjesë të dosjes, SPAK thot se Jamar Bërmalltezi, dukshëm duke përfituar nga pozicioni i tij i pushtetit në krahasim me Bektashin, i cili ishte investitor, dhe kushëririn e tij, ka marrë edhe një sipërfaqe shtesë të kullës, një sipërfaqe që sipas SPAK nuk i takon sipas ndarjes së bërë me ortakët e tjerë. Pra, i gjithë operacioni Partizani zori një fitim të pabesueshëm prej 5.908.570 euro për familjen e dhëndrit të ish-kryeministrit Berisha. Pjeshtën e vitit 2023, gjykata e posaçme shpalli tre masa sigurie, duke vendosur detyrim paraqitje ndaj ish-kryeministrit, i cili nuk u paraqit për t'u njohur me masën, kurse dhëndri i tij nga arrest në burg përfundoi në arrest shtëpiak.